Shteti shqiptar po paguan qimet e kokës për akomodimin e mjekëve dhe personelit turk të Spitalit Memorial të Fierit. Megjithëse u konsiderua dhurat nga Erdogani dhe se në atë spital do të punonin edhe personel nga Turqia. Shpenzimet për të gjithë benefitet e tyre po përballohen nga buxheti i varfër i shtetit shqiptar. Vit pas viti fatura e hoteleve për turqit po shtrenjtohen, ku nga një krahasim me vitin 2022 rezulton se çmimi është 10 fishuar. Një çmenduri më vete, pasi me kaq para sa po shpenzohen për hotele, Shqipëria mund të ndërtonte vetë një hotel apo një kapanon për strehimin e tyre. Krahas hoteleve mjekët turq marrin edhe rroga 5 apo 10 fish më të mëdha se shqiptarët, duke detyruar edhe këta të fundit që të emigrojnë në Gjermani. Por atje nuk u apaguan shteti gjerman hotelin dhe ngrënien, por nga rrogat e tyre. Sipas dokumenteve që disponon bolnews.al, Spitali Memorial i Fierit ka hapur një procedur prokurimi me objekt shërbimi hotelerie akomodim. Burimi financimit janë të shtetit shqiptar, ndërkohë që tenderi pritet të realizohet në ditët në vijim. Por ajo që bie më shumë në sy në gjithë këtë procedur është vlera tepër e madhe për akomodim. Mësohet se fondi limit i kësaj procedure është plot 1.2 milion euro. Me kaq para mund të bëhej dhe ndërtohej një hotel në afërsi të këtij spitali. Bolnews.al ka denoncuar edhe në vitin 2022 një procedurë të ngjashme. Në ato kohë redaksia jonë investigoi një procedurë prokurimi ku personeli turk do të akomodohej në një hotel me kushte të forta sigurie. Pra personeli turk kërkon një ambient të veçantë qëndrimi ku mos të ketë persona të tjerë, madje të izoluar nga çdo kush. Kërkesat të cilat ngjajsoj më shumë nga ato të shërbimeve sekrete se sa të mjekve apo infermierve të këti spitali.